E para ka të bëj me pra lehtësimet doganore dhe lehtësimin e tregtisë në mes të Republikës Kosovës dhe Republikës së Shqipërisë. Natyrshëm që shteti i Shqipërisë pra është partner tregtar i ynit kryesor dhe synojmë që këmbimi pra tregtar mes të dyja vendeve tona të jetë në nivelin më të lartë. Dhe në shërbim të kësaj kemi edhe marrëveshjen që pra për herë të parë bëhet diçka konkrete e nivelit të tillë, ku edhe do të ratifikohet si marrëveshje ndërkombëtare në kuvendin e Republikës së Kosovës. Më tutje, pra përveç lëvizjes dhe lehtësimit të lëvizjes së mallrave, ne në të kaluarën pra si qeveri, përmes Ministrisë së Punëve të Brendshme, kemi mundësu edhe lehtësimin e lëvizjes edhe të fuqisë punëtore, pra njerëzve që duan të punojnë nga Kosova në Shqipëri, apo nga Shqipëria në Kosovë, dhe kësaj tani ja kemi shtuar edhe marrëveshjen për sigurimet shoqërore, sepse një punësuar pra duhet sigurohemi që edhe kontributet pensionale që i pagun në shtetin e Shqipërisë apo në shtetin e Kosovës të njihet anasjelltas pra pavarësisht se ku kanë punuar dhe ku jetojnë. Dhe me këtë marrëveshje pra synohet të arrihet dhe të kompletohet edhe integrimi i tregut të punës përveç integrimit pra të tregut të mallrave.